Kanë mbetur vetëm 3 javë nga nisja e vitit të ri shkollor dhe qeveria nuk ka marrë asnjë mas, nuk ka publikuar asnjë udhëzim dhe nuk ka asnjë protokoll sigurie për të ruajtur jetën e nxënësve dhe mësuesve në shkollat tona. Madje edhe shpalljen e vendimit për rihapjen e shkollave e bën nën presionin e plotë dhe të drejtë Partisë Demokratike. Nga vetë deklaratat e Ministrisë së Arsimit, vendimi për hapjen e shkollave është marrë pas një përgatitje. Gjithçka çfarë Ministria e Arsimit deklaron është që janë ende duke hartuar një plan. Pra vetë deklarojnë se e kanë marrë vendimin pa e pasur një plan. Vendimi i marrë i tillë para hartimit një planit të mirë menduar sipas kushteve dhe mundësive për shkollat tona përbën një rrezik mbarkombëtar. Sot qeveria nuk e deklaron dot një plan masash, thjesht sepse nuk e ka. Pikërisht sepse nuk ka një plan, nuk ka një strategji, ka gjetur mënyrën më keqdashse ta çojë përgjegjësinë tek prindrit dhe të thotë që janë duke bërë atë që duan shqiptarët, sepse kështu i doli sondazhi. Qeverit nuk qeverisin me sondazhe dhe sondazhet nuk mund të jenë vendime qeverie. Nëse do të ishte kështu, bënin mirë të kryerin një sondazh për gjatë kohës mbylljes dhe karantinës, se çfarë donin shqiptarët nga mbyllja totale, pikërisht atëherë kur pa asnjë plan, shkaktuan shkatrimin, rënimin e ekonomisë dhe punës tyre. Në të vërtetë dhe në fakt, qeveria është duke bërë pikërisht të kundërtën e asaj që duan shqiptarët. Shqiptarët në çdo sondazh zgjedhin të arsimojnë fëmijët e tyre duke ruajtur sigurinë e jetës tyre. Shqiptarët në çdo sondazh e zgjedhin sigurinë e jetës dhe shëndetit fëmijëve tyre si prioritet themelor. Pikërisht për këtë, qeveria duhet na thotë qartë dhe me përgjegjësi të plot çfarë ka ndryshuar nga kapacitetet që ka dhe përgatitjet për mbrojtjen nga infektimi në shkolla, nga koha kur shkollat u mbyllën, atëherë kur kishte dhe deklaroheshin vetëm 5 deri në 15 të infektuar në ditë. Cilat janë kapacitetet më të specializuara, më të mirë menduara që sot qeveria ka, kur deklarohen 150 të infektuar në ditë. Problemet me arsimin dhe me shkollat shqiptare kanë një gangren të mbartur dhe nuk kanë marrë zgjidhje dhe ndikojnë negativisht në sigurinë shëndetësore në shkollat tona. Kështu, shumë shkolla në Tiranë dhe në Durrës kanë zhvilluar mësimin me turne edhe para pandemisë. Tani nuk i dihet se çfarë kapaciteti do të përdoret dhe ku i kanë këto kapacitete për të përballuar kushtet specifike të pandemisë. Qeveria nuk ka asnjë përgjigje. Qeveria nuk ka zgjidhur ende çështjen e vështirë të nëntorit kaluar dhe shëmbjes nga tërmetit të disa shkollave dhe ende nxënës dhe mësues nuk din absolutisht se ku do të zhvillohet mësimi për ta.